Okej, shiko, se shumë prej jush më pyesni, thonë, shiko, ky trajnimi Closer Masterclass çfarë është, pse është, është trajnim biznesi apo jo? Përgjigja është po, është trajnim biznesi, nuk është vetëm për pronarë biznesesh, është edhe për ty si freelancer që je në për biznesin tënd. Ti shet kohën tënde, shet punën tënde. Është për arkitekt, për inxhinier, për whatever. Tani, pse është i rëndësishëm kjo për ty? Nuk e di a bën për ty apo jo. Ajo që po të kërkoj është vetëm jepi një shans vetes, jepi një mundësi vetes, lër një takim dhe neve mund të diskutojmë bashkë nëse kjo bën apo jo për ambiciet e tua. Shumë e thjesht, është free, nuk ka asgjë që mund të dëmtoj financiarisht dhe ajo që është më kryesorja është që ti jep një mundësi vetes, në qoftë se bën punë, okay? Në qoftë se s'të bën punë, gjete një mënyrë që nuk të bën punë për hallet e tua. Por gjithmonë është fiton, fiton. Dhe është një telefonat e thjesht në Zoom dhe nuk ke nevojë që të shpenzosh transport, takime etj etj.